Një studim i realizuar së fundmi ka treguar se personat që konsumojnë rregullisht një sasi të vogël të arave kanë gjasa të ulta të kenë rrahje të çrregulluara të zemrës. Studimi ka treguar se konsumimi i arave të paktën 3 herë në javë lidhet me uljen e rrezikut për fibrilim atrial për 18%. Kjo gjendje e rrahjeve të çrregulluara të zemrës është nga shkaktarët e arrestit kardiak. Afërsisht, 1.3 milion njerëz në Britani janë diagnostikuar me këtë gjendje dhe rreth 500.000 të tjerë kanë rrahje të çrregulluara të zemrës pa diagnozë.